Zëvendës kryetari i Qeverisë për çështje evropiane Bujar Osmani në kuadër të vizitës së tij disa ditore në Washington. Mbajti takime William Berkley, drejtor për NATO dhe çështje evropiane në Këshillin Nacional për Siguri në administratën e shtëpisë së Bardh. Me siguri nuk ekziston kohë më të mirë për këtë takim, duke pasur parasysh edhe në shkrimin formal të protokollit të NATO-s me të cilën Maqedonia zyrtarisht ul në karrigën e Aleancës Euroatlantike, deklaroi Osmani në takim, duke theksuar këtë sukses si interesi përbashkët i të gjitha vendeve të NATO-s dhe për të cilën shprehu mirënjohje të veçantë për mbështetjen e SBA-ve në këtë proces. Maqedonia bëhet partneri besueshëm i SBA-ve, fuqishëm e përkushtuar në promovimin e vlerave perëndimore, demokracinë dhe stabilitetin në rajon, deklaroi Osmani, duke përcjell mesazhin nga ana e qeverisë për përkushtim drejt procesit reformues, në ndërtimin e institucioneve të qëndrueshme dhe të forta, si dhe marrëdhëniet e mira me fqinjet. Osmani theksoi aktivitetet në planin 18 reformues si bazë për progresin edhe në procesin eurointegrues, duke potencuar edhe pritjet tona dhe për një raport dhe rekomandim pozitiv nga ana e Komisionit Evropian, si bazë në të cilën presim fillim të negociatave me Bashkimin Evropian këtë vit. Në agjendën e sotme të Osmanit janë edhe vizitat e institucioneve më të mëdha amerikane, ku do të mbaj takim me Paul McCarthy, drejtor rajonal për Evropë në Institutin Ndërkombëtar Republikan, si dhe me Sherry Bryan, nën kryetari Institutit Demokratik Nacional. Paraprakisht Osmani mori pjesë edhe në tryezën e rumbullakët para përfaqësuesve të njerëz nga think tank organizatat më me ndikim në SBA, teme të cilit është bashkëpunimi i SBA-ve dhe Evropës. Fondi Gjerman Marshall kishte fjalën e tij në temë hapat e ardhshëm, Maqedonia në rrugë drejt reformave demokratike dhe antarësim në NATO dhe Bashkimin Evropian.